Gjukata e Shkodrës, Lene Burg, tre nga 16 arrestorit 2 ditë më parë në bardhej, pas bulimit të një baze për punimi kanabisi në një banes të përshtatur për këtë qëllim në këtë fshat. Masa e sigurisë arrest në Burg, u caktua për 31 vjeqarin Pjetër Gjoni, për nari banesës ku krye kjo aktiviteti paliqëm, për të afrëmin e tjero Lene Gjoni dhe 22 vjeqarin Daniela Asani nga Tirana, e cila gjente dhe organizon të gratë për të marrë me përpunimin e kanabisit. Hasani ishte dënuar edhe më herët për të njëjtën vepër penale. Me masën në arrest shtëpie u liruan dy të afrëm të pjetër gjonit, ndërsa një mbëdhjet grat nga disa zona që punonin për tharjen dhe paketimin e bimes narkotike u lanë të lira nga gjukata që vendosi për to detyrim paracitje. Avokati një prej të akuzuarave, Anton Kosteni, tha se gratë e punësuara nuk e dinin se do të mereshin me aktivitet të palishëm. Jo, nuk ishin asë një djeni, sepse ato kanë ardhë për të punuar, në ide në tyre për të pasruar shërebel, por në momentin që kanë ardhur, janë arrestuar me njëherë nga policia dhe e kanë kuptuar se behet fjalë për një diçka e tjesh liqme dhe përpasu e kanë janë arrestuar, shfatë mirësisht të gjitha janë liruar me preashtim të njerës që jeshtë saktuar masë a sigurimit arrestën burgë dhe shpresuam që gjukata peri të ndryshove dhe këte masë. Gjatë aksionit të inten, policia gjetë një sasi kanabisi në proces tharje apo të thatë me pesht totale 86 kg. Gjithashtu, u gjetën dhe sekuestruan dy ventilatorë që shërbenin për tharjen e bimve narkotike, tre automjete dhe pesë sëmbëdhjet aparate celular. Këtë të shtun, policia vuri në pranga edhe dy personat të tjerë të dyshuar si pjesë e këti grupi që merrej me përpunimin e bimve narkotike.